Raporti i Autoritetit të Mediave Audiovizive për vitin 2023 doli në konkluzionet se një pjesë e televizioneve abuzuan me reklamat e fshehta, shkeljen etike, si dhe reklama për medikamente. Kryetarja e Autoritetit të Mediave Audiovizive, Armela Krasniqi, raportoi se është bërë monitorimi 114 rasteve të transmetimeve audio dhe audiovizive, ku janë konstatuar 49 shkelje. Gjatë vitit 2023, ekipet e monitorimit dhe të analizës ka realizuar verifikimin dhe shqyrtimin e 114 rasteve të transmetimeve audio dhe audiovizive për përputhshmërinë e tyre në bazë të kërkesave të ligjit. Nga ky verifikim janë konstatuar 49 raste shkeljesh. Tipologjia e shkeljeve të identifikuara ishin 55% e rasteve reklama të fshehta, 33% e rasteve shkelje etike dhe mbrojtja e të miturve, 10% reklama mbi shëndetin dhe medikamentet, 2% reklama politike. Ndërkondër prioritetet e Autoritetit të Mediave Audiovizive, gjatë vitit 2023 ka qenë dhe forcimi luftës kundër piraterisë televizive që kryhet edhe përmes internetit. Sqarojmë se fenomeni i piraterisë televizive, siç e thashë edhe më sipër, është sa shqetësues, aq edhe i komplikuar për tu identifikuar. Ai transmetohet patjetër abuzivisht, vjen nga servera nga vende të ndryshme të botës, të cilat nuk janë të pozicionuara në Republikën e Shqipërisë. Për këtë arsye, në disa raste, identifikimi i tyre bëhet shumë i vështirë. Ndërpunët vlerësuese të AMAS gjatë vitit 2023 është renditur iniciativa shumë e rëndësishme e nisjes së diskutimeve me grupet e interesit për procesin e matjes së audiencës.